Dobrë dani, dobrë... Mirëdita të gjithëve, mirëserdhë në debatën, efikasiteti dhe ndikimi i peticionit qytetarëve si mjet i realizimit të drejtave dhe ndryshimit në shoqëri, që organizon media qendra në Çaglavic, me përkrahjet trashëgimisë evropiane për demokraci. Ministri Elbir Krasniqi, Aleksandar Acenijević, kryetari Demokratisë Serbe, Neđa Duglanin, zëvend kryetari komunës Mitrovice së Veriut edhe Emilie Bishevac. Mirë se erdhët, jënë kanë tëftuar edhe përfaqësut nga Komisioni Zgjedhor Qendror, po s'kemi marë përgjigje, para se të fillojmë, vetëm të theksoj që kjo debat publikohet në web faqën Media Center. Zotri Krasniqi, do të fillojmë nga ju, mediat e kanë publikuar që janë verifikuar në nënshkrimet për ndryshim të kryetarëve të komunave në Veri, edhe hapi parë është përfunduar, a jeni të informuar në mënyrë zyrtare cili është hapi i radhës, po supozojmë referendum, duke marë parasysh si Kosova nuk ka ligj për referendum, a do tjetë kjo probleme edhe sa jemi largë nga zgjedhjet të reja lokale në të pjesë të Kosovës. Urdhnoni. Dobër dan, mirë dita. Falënderes për mundësinë që sot të jemi këtu me juve dhe të diskutojmë për një proces shumë të rëndësishëm demokratik, që ka të bëjmë me kërkesën e qytetarëve për shfrytëzimin e të drejtës së tyre, për mbledhjen e nënshkrimeve të nevojshme, për iniciimin e votimit, për largimin e kryetarit para përfundimit të mandatit nga funksioni. Ky proces sigurisht se nuk ka pikë nga qielli edhe tash po balafaqohemi ose po punojmë në këtë drejtim. Sigurisht që ky proces ka një kronologji edhe unë sot me juve kisha preferu që të bëjnë një kronologji të shkurt se si kemi arë deri të ky moment i rëndësishëm edhe për demokracin lokale, por edhe për demokracin në Kosovë. 5 nëntor 2022, kryetarët dorëhiqen nga 4 komunat e Veriut të vendit, 14 nëntor 2022, shpallën zgjedhjet e reja për 4 komunat e Veriut të vendit tonë, 10 dhjetor 2022, shtyhen zgjedhjet të paraparat e mbahen, 10 dhjetor 2022, vendosin barikadat me urdhër të Beogradit në Veri të vendit, me 28 dhjetor 2022, presidenti Serbisë udhëron heqjen e barikadave, 27 shkurt 2023, arrihet marrëveshja bazike, 17 mars 2023, Quinti kërkon nga KCZ-ja shtyrjen e fatit për aplikim të subjekteve në veri, 18 mars 2023, marrëveshja dhe aneksi konsiderohen të miratuara, 18 mars 2023, Serbia nuk të zbatoj të gjitha nenet e marrëveshjes, 21 prill 2023, lista serbe bën thirrjen për bojkot të zgjedhjeve, 21 prill 2023, Aleksandar Jablanović tërhiqet nga gara për kryetar, 23 prill 2023, mbahen zgjedhjet në komunat e Veriut, asnjë incident. 24 prill, Serbia shkel marrëveshjen themelore duke votuar kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. 19 maj, 25 maj, kryetarët e ri bëjnë betimin pa asnjë incident në Veri. Këtu i referohemi momenteve kur ata kanë bërë betimin në zyrën e kryetarit Erdin Atiç dhe pastaj në nënzyrët e komunave veriore. 26 qëshor, sëllë me granat, faktikisht, prill qëshor, bandat kriminale sëmbojmë dhe kemi arrestimit e parë nga policia e Kosovës. 26 qëshor 2023, sëllë me granat dore në komunën e Mitrovicës e Veriut. 2 gusht 23, Ministria Administrimit të Pështetit Lokal cakton grupin inicius për artimin e ullëzimit administrativ. 1 shtator, miratohet kjo ullëzim administrativ me cilin edhe është inicu peticioni. 22 djetor 2023, mbaha takimi me kryesues të konvendit të komunës e Mitrovicës e Veriut, Lepo Savici dhe Zubin Potokut, me kryesues e grupeve nismetare të komunave përkatëse për shpërndarjen e materialeve të nëvojshme. 27 djetor, KCZ informon antarët e grupit inicius të komunës e Zveçanit për numrin e votuzve dhe për 20% e votuzve të nëvojshme në këtë garë. 22 janar, grupet inicius se dërzojnë listën me nënshkrime të kryesues të konvendeve komunave përkatëse, edhe 29 janar KCZ nis verifikimin e nënshkrimeve për shkakimin e 4 kryetarëve në Veri. Këto data i përmenda me qëllim, për shkak se të gjitha këto data që nga 5 nëntori 2022 janë të rëndësishme për situatën të cilën ne sot gjendemi. Tani jemi në fazën kur
KCZ është në trajtim të listave të dorëzuara, edhe sigurisht se ata do të deklarohen shumë shpejt për rezultatin e këtij iniciative së qytetarëve, po pas kësaj pason edhe votimi i kuvendeve, votimi i organizuar në katër komunat e Veriut për largimin ose jo të kryetarëve nga zyret. Unë nuk shof asnjë pengesë ligjore tjetër në kurnizën ligjore të Republikës Kosovës e cila do të pamundësoj që të mbahet ky votim dhe pastaj pavarësisht nga rezultati i këtij votimi do të kemi edhe zgjedhjet e reja të parakoshme ose jo. Ky është proces shumë i rëndësishëm demokratik. Ne e dim dhe kemi theksu që në fillim që këta kryetarë në vrit të vendit nuk e kanë legitimitetin e plot për shkak të numrit të ullë të pjesëmarrjes në zgjedhje, mirë po ka një arsye sepse është pjesëmarrja e ullët në këto zgjedhje dhe ka një arsye sepse duhet të mbahen këto, o dash të mbahen këto zgjedhje për shkak të cilat janë në plotni, në harmoni me kushtetutën dhe ligjet e Republikës Kosovës. Situata është kjo, tani pres që KCZ përfundon pjesën e saj të punës edhe të kemi së shpejti votimin në katër komunat e Veriut të vendit dhe kushtetartë të lirë pa asnjë ndikim duhet të votojnë se a janë për largimin e kryetarëve nga zyret apo cilja është dëshira e tyre. Kjo kështë qenë hyrja e fjales e mëse parë dhe pastaj do të jem në dispozicion të përgjigjemi në pyetjet dhe komentet e juaja. Falënderes. Faleminderit zotri Krasniqi, zotri Arsenjevic, ju keni iniciuar peticionin për darjën e një hapësire, së nuk e ka marrë kuvendi komunal i komunës Mitrovica Veriu, keni marrë në nënshkrime për shpalljet referendumit, mirë po kërkese juaj është refuzuar, i keni dërguar ankesa institucioneve, çfarë ka ndodhë për mes këtë shembull? Çfarë po ndodhë, do me thonë, po delë që i peticioni nuk është mjetë efikas për realizim të drejtave qytetarëve dhe ndryshim në shoqëri, para se gjithasht, me mungesë peticionit apo mehanizmeve për kontrol institucione, nuk kemi asë demokrati. Nësi kjo është përgjigja zyrtare, cili do të vendos gjukata ku do të ankohemi, kjo në kupton që në gjithdo vendim nga 2008, regulore komunale nuk është në përputhje me atmosferën e demokratis edhe nuk ka legitimitet. Kushtë kryesor për shoqëri multietnike, si që është e Kosovës, edhe forma në të cilën ne jemi, është demokratia. Nëse nuk kemi demokrati, nuk ka gjithë tjetër. Ne, me shembol, nenit 72, ligjit për qeverisë lokale, do me thonë, dorheqet shkarkim të kryetarët komuneve, ku me 10% në nënshkrimeve të qytetarve, po ashtu shkohet në referendum për do me thonë, anullim të ati vendimit, i kemi për mledhur në shkrimet, i kemi dorëzu në shkrimet zotri Uglanin, dhe sa përket neve, si qytetarë, ne i kemi plëcuar pjesën tonë. Pika 1-2 ligjit në një 71 për qeverisën lokale nga një kërkohet tim ledhejmë 10% në nënshkrimeve qytetarëve dhe t'i dorëzojmë, ne kemi bërë këtë në mënyrë demokratike, mënyrë transparente dhe e kemi bërë edhe dorëzimin në mënyrë transparente të zotriu Uglanin. Përgjigjen e kemi marë që refuzohet sepse nuk ekziston ligji për referendum. Atëherë unë zotri Krasniqit po ja bojnë i pyetje duke marë parasysh si ai qartë ka theksuar që votimi për referendum të mbahet në veritë të Kosovës, sa i përket peticionit apo iniciatives për shkarkim të kryetarëve të komunave. Ne kemi përgjigje edhe zotrit Uglanin, cili me nisë 9 janar, njëta procedurë do të vlinë edhe për peticionin për shkarkim të kryetarëve, edhe që do tjetë justifikime mos ekzistim ligjit për referendum. Unë e duat e them, a nuk gudzojnë
nuk guxojnë qytetarët të psojnë për atë që nuk ka ligj. Të vendoset edhe një moratorium në atë vendim derisa nuk të merret ligji për referendum. Ne kemi durim edhe do të durojmë. Do ta pyes Elbert Krasniqin, ministrin, me këtë rast, pasi ai vakum ligjor, a do të apo si do të reflektohet në nën absolutikisht të njëjtë mungesa e ligjit për referendum. Si do të zbatohet ai referendum, apo si qeveri e keni mashtruar, do me thonë, qytetarët dhe partnerët ndërkombëtar që do të në bazë peticionit, do të shpallni zgjedhjet, edhe në atë mënyrë do të ndodhë shkarkimi i kryetarët komunave, jo në mënyrë të që shkanë kërkuar qytetarët apo shtetë bashkësia ndërkombëtare. Unë me vëmendje e kom dëgjuar, i keni theksuar shumë shembull, çfarë ka ndodhur pashtu, i keni theksuar edhe betimin e kryetarëve komunave me 24 Mainz, Veçan, Leposavić, përveç Mitrovicës, cila i ka ndërtesën e vetë, i kanë mbajtur betimet në fshatra për rreth. Mirë po e ka munguar vetëm një datë e vetëme. Kjo është 26 maj, kur forca speciale bashkë me kryetarët komunave kanë ardhë që përmes qytetarëve, ku kam qenë edhe onë Zveçën edhe kam qenë i Rahor, të hyjë në mënyrë të dhunshmet edhe t'i zonë, t'i pushtojnë komunat. Komunën apo organin e përkoshum. Ajo është ndërtese organit përkoshum edhe dim që Kosova nuk i ka ndërtuar ndërtesat e tyre, kryetarë në ato komuna kanë qenë musafir. Kjo ka qenë marveshje interne e qeverive. Edhe pse 4 ditë para kësaj të rëkvinti ambasada amerikane edhe të gjithë kanë paralajmëruar që Kosova mos të bëj hapën në atë aspekt me 26 maj është ndërhyrë në komuna edhe është iniciuar një spirale e dhune sila ka rezultuar ma vonë me të gjithë ngjarjet e ma vonëshme, ku kanë qenë të lënduar qytetarë, theksoj, edhe unë kam qenë qytetarë i lënduar. Kam dy pyetje në të cilat mund të më përgjigjeni, edhe t'ju prezantojmë qytetarëve pashtu, zotri Uglenin është i radhes edhe do t'ja los atë qëfar është statusi i qytetarëve tonë, imit vedishëm, që sërbet me 5 nëntori kanë braktisur institucione, mirë po ne kemi shqiptarë tonë dhe bushnjakit tonë, qytetin tonë, edhe jo në numër të vogël, pse atas po punsohen njerëzit nga komunat me shumicë shqiptarë në komunën tonë, si të plëcohen, do më thonë, kvotën e vetë vendosjes me punësime. Zotri Uglenin, pasi ju e përfaqësoni edhe një komunitet, pse është kjo kështu, se është evidente, kam qenë nimi herë në atë komunë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Zotri Krasniqi, mundeni tani, apo? Atëre, kështu. Dy gjana shumë të rëndësishme që përdu sot me inda bashkë me folësit, po edhe me audiencën në cila ka interes të nga për cilë. Në këtë moment, praktikisht do të ishte e mundun që të ishte e përfunduar këtë procesi edhe i votimit për largimin ose jo të kryetarëve nga zyret, edhe organizimi i zgjedhjeve të parakoshme në komunat veriore. Unë e kujtoj këtu angazhimin e ministrisë e administrimit e pushtetit lokal dhe krejt partnerve tonë në draftimin dhe finalizimin e një udhëzimi administrativ i cili buron nga ligji përveç qeverisë lokale në 1972, i cili parashes të cilat janë metodat e largimit ose përfundimit të mandatit të kryetarit. E një ndër to ka qenë edhe largimi i kryetarit të komunës përmes një peticioni të cilin e parashes shumë qartë në ligjë, ku thotë që 20% e qytetarëve me të drejtë vote në atë komunë mbledhin në nënshkrimet dhe ato i dërgojnë tek institucioni për administrimin e votës, që në rastin tonë është KCZ-ja. Mirë, po në mungesë të një udhëzimi administrativ i cili do të sqaron të këtë procedurë, ne jemi angazhu intenzivisht mërenda një muaj që me konsultime të përgjithshme me mbështetjen edhe të
partnerëve ndërkombëtar dhe ata vendorë që kanë ndihmuar në draftimin e këtij udhëzimi administrativ. Sigurisht se ky udhëzim administrativ para se të aprovohej ka pas shumë gjyqe rrugës se është kushtetues dhe jo kushtetues, po sot ne kemi vetëm të iniciuam një peticion të dorëzuar në KQZ, edhe shumë shpejt besoj edhe votimin e parë, dhe si rrjedhoi i saj edhe zgjedhjet e parakoshme në veri. Do të thotë ky udhëzim e ka parapo çetë proces. Dhe unë kur kam kërkuar nga kolegët tonë që ti ndërprejnë pushimet e muajit gusht dhe të punojnë në këtë udhëzim administrativ, kom mendu dhe kom besu thellësisht që është një diçka e mirë se ardhën edhe për komunitetin i cili po kërkon largimin e parakoshëm dekretarëve nga funksioni, sikur mjet i vetëm demokratik për ndërprerjen e atij mandatit. Edhe pas kësaj, unë besova që shumë shpejt në fillim të muajit shtator do të kemi edhe kërkesën e parë të grupeve që të regjistrohen dhe të iniciojnë peticionin. Megjithatë, edhe unë sigur se edhe shumica këtu, ndoshta ndonjëri edhe jo, u befasu kur në vend që të kemi një kërkesë nga qytetarët për shfrytëzimin e të drejtës së tyre demokratike për largimin e kryetarëve përmes peticionit, ne patim një sulm terrorist në Bojnsk, në veri të vendit, me 24 shtator, dhe sigurisht se kjo ka ndiku tek qytetarët që ata të friksohen të ndërmarin iniciativa për largimin e kryetarëve nga funksioni. Do të thotë, Prishtina punon që të ketë instrumente demokratike, që qytetarët i shfrytëzojnë të drejtën e tyre për largimin e kryetarëve nga funksioni, derisa Beogradi tenton të aneksojë veriu në vendit përmes sulmeve terroriste. Kjo është e vërteta. Dhe kjo sigurisht sot na ka fru në situatën ku ne jemi vonë. Ne jemi vonë faktikisht kërkesa qytetarëve është adresu pastaj me vonesë. Si përfaqësues politik edhe nga rrallët e komunitetit, e kam një vlerësim të përgjithshëm se të drejtat afirmative të cilat ne i kemë, edhe unë si Egjiptas në Kosovë dhe Sërbet në Kosovë, ato nuk janë vetëm privilegje, por në të njëjtën kohë janë edhe përgjithësi. Do të thotë, Ministria e Administrimit për Shtetin Lokal nuk e ka pasur një udhëzim administrativ i cili do të mund të parashitë këtë proces. E mos harrojmë se një pjesë të fajit kanë përfaqësues e komunitetit sërb, lista sërbe, e cila për mbi një dekadë ka udhëheqë me këtë ministri. Po asë njëherë institucionet e Kosovës nuk janë shfrytëzu si kur mundësi për angazhimin edhe profesional që komunitetet e afrohen, po ato janë shfrytëzu ashtu qysh janë shfrytëzu dhe të gjithë ne e kemi të e qartë. Sa i përket pyetjes së dytë, e cila ka të bëj me një vendim të komunës, kuvendit të komunës e Mitrovicës së Veriut, që një hapësirë publike në veriun të vendit të jepet në shfrytëzim Ministrisë së Punëve të Mbrendshme. Ne si Ministri e Linjes, e cila monitoron komunat e Republikës së Kosovës, kemi trajtu këtë kërkesë. Ne kemi vlerësu se kërkesa e parashtruar nga një institucion qendror tek autoritetet lokale, edhe përgjigja pasuese nga autoritetet lokale tek Ministria e Punëve të Mbrendshme është në përputhje të plotë me ligjet aplikative në Republikën e Kosovës, dhe si e tillë për neve ky veprim është në rregull dhe ne presim që këtë vazhdoj. Unë jam interesu për këtë proces, edhe e di që ka pas edhe të pavërteta të qëllimshme dhe të pasqëllimshme. Një pjesë të këtyre të pavërtetave ka ndiku që ti shprendoj edhe kolegu këtu në panel, që ajo hapësirë është dhënë nga komuna e Mitrovicës së Veriut për ndërtimin e një bazës policore. Unë mund t'ju garantoj edhe si minister i qeverisë se ajo hapësirë nuk është kërku nga kuvendi i komunës e Mitrovicës së Veriut për bazë të policisë e Kosovës, mirë po ajo është kërku si një hapsir publike të cilën do të shfrytëzoj Ministria e Punëve të Mbrendshme dhe Administratës Publike, cila ka përgjithsin ligjore që të organizoj gjitha institucionet dhe të ketë hapsirat e nevojshme. Ajo hapsir ekskluzivisht do të shfrytëzohet për dy institucione, njëri ndërto do të jetë edhe institucioni apo zyra rajonale e patent shofereve për këtë pjesë të Kosovës, edhe pjesa tjetër do të shfrytëzohet sikur hapësirë e cila do të jepet në shfrytëzim një shtëpie të sigurt. Mund t'ju them një statistikë shumë të rëndësishme që qytetarët në veri të vendit kanë fillu të kenë më shumë besim
tek policia e Kosovës. Unë kam lezu një statistikë se sa është numri i personave cilët raportojnë dhunën e familje, dhe atje nuk kanë një hapësirë të adekuate ku personat e ekspozuar ndaj dhunës në familje do të mund të strehuan, dhe një pjesë e kësaj hapësirës do të dedikohet edhe për këtë pjesë. Mos harojmë se aty ka edhe institucione të tjera të cilat i përkasin niveleve qendrore, dhe ajo është ujësielësi, sigurisht se tash Ministria e Ekonomisë do të punoj me pjesën e saj që ata të jenë të mbështetun dhe pjesë e integrale e strukturës organizative. U mendoj që këtu janë disa nga përgjigjet e ngrituna nga kolegu. Qërë po thani, zote Uglenin? Qëfar thani për këto, qëfar ka thani zote Arsenijevi, që ju këri refuzuar, do me thani, peticionin e partisë Arsenijevi, qënëse sepse nuk egziston në ligji për referendum, edhe të përgjigje një pytje. Zotri Arsenijevi, që para se të inicioni iniciativën për peticion, është njoftuar, kemi biseduar, edhe ka ditë përgjigjen, do me thonë, finale para prakisht, sepse duke marë parasysh kërkesa është jo logike, sepse vetë kërkesa, do me thonë, kërkesa konformimit një akti komunal për mes referendume. Tu është fundi, ku nuk ekziston ligji për referendum, edhe diçka të vetën kërkesën, do me thonë kërimi i kushteve për organizimit referendumit lokal të parashit me legjë. Nuk ekziston ligji, nuk ekziston ligji për referendum. Edhe faktikisht, për atë arsye është refuzuar kërkesa, sepse është mirë njohur si ne si kuvend komunal kemi të drejtë nëse për interes publik, të përgjithshëm kemi të drejtë edhe në iniciativë kërkesë të kryetarit apo të asamblejës me shumicën e votës, të qasem votimit edhe të aprovojmë kërkesën nëse është nga interesi publik, ne konsiderojmë që është nga interesi publik të kemi institucion nga aspekti sigurisë dhe sidomos policisë. Ju ka qasë votimit edhe është aprovuar kërkesa, dëmi thonë përndarjën e parcelës diku në rrëthë 28.000 metra katëror, është njëftuar zotri Arsenijevi që para kosisht, une në përputhje me ligjën për administrimin lokal, si pas neneve për kacë, në afatën nga 30 ditësh, si që e parashë e ligji për pushtetin lokal, edhe këtu flitet për konfirmimin e vendimit. Konfirmimi i vendimit kuvendit komunal Mitrovica Veriut, sepse vetë kërkesa konkretisht, jo vetëm kërkesa për inicim peticionit për shkarkim të kryetarëve, cilën e vetë e ceki. A ekziston në ligjë si, do me thonë, shkarkohen kryetarët të komunave? Vetë ministri tha, në vetë kërkesën nga grupi inicus, ta shune po flasë për 20% në shkimeve të mlidhja. Edhe ajo kërkesë është jo logike, sepse po flitet për shkarkime, ligje për pushtetin lokal, djetë si vjen dirit e shkarkime. Nëse nuk vjen në punë, në fatin 30 ditësh, nëse nuk e banë punën e vetë mënyrë adekuate, edhe nuk është në shërbim të qytetarve, vetë jo logike këtyne kërkesave dhe ati grupit inicus shkarkimi jënë dy, do me thonë në shkarkimi edhe ndrimi i tyne, jënë dy termet të ndryshme. Edhe vetë kërkesa ku ata faktikisht në konotacionin sërë po flasë, aneks, ata është dashër të vendosin edhe aneksin të adorzojnë.
të regjistrohen si subjekt politik të ndërmarin përgjësin për organizim peticionëm, se ata nuk kanë dashë për mes kryesusi i kuvendit komuna. Ata i regjistrohen kryesusi i kuvendit komunal, vetëm e informon komisionin zgjedhor. Ata s'kanë dashur për mes kryesusit kuvendit komunal dhe mandi kanë shku me do hapa tjera për mes komisionit zgjedhor. Sa i përket vetë konotacionit, legitimitetit apo jo legitimitetit, ne është një orë si kemi marë detyra tona, jo me dëshirën tonë, por me fajt atyre cilët i kanë praktisur ato institucionit edhe kanë lanë shtëpin pazot të shpis. Ne kemi marë detyra tona kur them diçka që është nga publiki, interesi publik është ekzistojnë institucionit edhe të policore, edhe prokurorit, prokuroria, edhe gjyqësori, edhe natyrisht edhe organet komunal në veri të Mitrovicës edhe komunat tjera në veri të vendet. Kjo është përgjigjeme konkrete, nëse dikush dëshiron të dëgjon, nëse dikush dëshiron anarhin, nëse dëshiron të kemi polici, do me thonë pushtet ligjvënës apo ekzekutiv, tonë pytje tjera, mirë po ne imbrojmë ligjin për administrimit lokal, pushtetin lokal. Neni 69 është nga kushtetuta e Kosovës edhe 128, kur flitet për përfacimin edhe punësimin në institucionet e Kosovës, edhe neni 9, ku ata thirin në marveshën e parë për normalizimin mes Republikës së Serbisë dhe Kosovës, edhe kur thirin në marveshën e Bruxellet. Nisë kemi asgjë me këtë, edhe një qëfar është nani, nini nani, për pësë konkretisht zotrin Arsenijevic, qëfar është nini nani? Në qëfar jeni thirju, duke i shkelë nini në 61 edhe nini nani nga normalizimi marë raporteve. Me këto është doshtë ti drejtoni kryetarit komunës, jo asamblisë komunale. Nini nani parashe, për zgjedhja komandirve të stacioneve polisore në veri, pse kjo ka ardhur në emër të kuvendit komunal, ato a i përzgjedhë kryetarit e komuneve. Pse si a kini deleguar, ju kini përmenë këtë kërkes, ju kini përpiluar kërkeson, vetë konotacioni kërkesis ka fështërësi po mangësi ligjore, kjo është kërkesa juaj, kjo është kërkesa juaj. Edhe përgjigja, duke i shkelë njënë në 61 edhe një 27, kushtetutës Kosovës edhe njënë nënë për normalizimin e qëfar kemi një me atë njënë nënë, në iskemi asë gjë. Edhe me njënë në 61, qëfar kemi në asimbleja komunale? Nuk mund të meret, asamblejë komunale është në shërbën qytetarëve, me atë meret. Këtu është zotri ministri për pushtetin lokal. Përse cilën hapë cilën e kemi marrë, ne jemi konsultuar me ministrin e pushtetit lokal. Ligji për referendum është ligjë cili nuk ekziston për momente në Kosovë. Edhe si mundemi na në bazë të kërkesës e ti të organizohem diçka nivelin lokal, këtu me vetë si asamblejë komunale ne organizojmë referendum për aty në këto paqartësi. Edhe nga iniciativa e parë cila është marë për ndrim të kryetarëve. Unë e kisha thirë shkarkim, jo ndrim. Edhe peticioni duke marë parasysh ligjin për qeverisën lokale, ne kemi drejtë nga mbajtja e kuvendit komunal
Asamblesë Komunale të aprovojmë vendime duke marë parasysh statutin e Mitrovicës Veriore. Zotri Uglenin, do të kemi kohë për diskutim atë, për vetëm tani më. Kjo është për mua, mane, për 4-5 minuta, zotri Bishevac, a do të referendumi për votim mosbesimit kryetarëve të komunave duhet të ketë 50 plus 1 të qytetarëve me drejtë votës, a mundet në komunën Zubin? Po të kërë nga cëla vini, të vim diri në atë numër. Pare se gjitha më rritit atë gjithve, falimin diri që e mora fjallën, edhe më vjen mirë që besho ministrin për herë të parë, pasi shumë shpeshe shonë verinë për cilje të forcave policore, edhe në veprime cilat ju referohet në mbylljën e objekteve edhe heqja e simboleve të ndryshme. Nuk duhet të zgjati, duhet i boj disa pytje. Zotri Minister, e ka majt një kronologi që farë ka ndodhë konkretisht në veri, dy vitet e funde që sëpti kanë braktisur institucionet, edhe pse jom asamblejës, unë e kom përkroha, pse kanë braktisur institucionet, se pikërish ajo që farë e kemi cikur shumë shpesh e përmeni fjallën demokraci. Nuk ka egzistuar demokraci edhe kjo ka qenë njën nga arsye se kemi praktisë institucion. Ska egzistuar koordinim mes pushtetit qendror edhe institucionet lokale. Kemi fillu ekspropriacioni shpërnësimi, do me thonë të tokës edhe cilat ka mujtë me për cilë pushtetit lokal. Ne po flasim për peticione, është fatkecisht si qytetartë drejtat e tyre bazike, njërësore duhet i ljupin për mes, kërkojnë për mes peticioneve, jo në asamblejt komunale, jo përmes përfaqësuesve të tyre të përgjithshme, edhe asamblejstve dhe politikanëve cilat i kanë votuar. Keni përmendur edhe ndikimin e Beogradit, si ata në mënyrë konstante dëshirojnë të aneksojnë veriu, në ngritin barikadat, unë ju pësjuve si politikanë, unë nuk kam ndikim nga Beogradit, asë Arsenijevic, dhe shumë tjerë aktivist tjerë politik, kanë njerës të tjerë, cilët nuk kanë ndikim nga Beogradit. A keni biseduar do njëherë me njerës, a dini cilat jënë probleme tona të vërtete, ne nuk duhet të meremi me politikë lartë dhe negociate, ne duhet të mundësojmë një jetë normale qytetarëve cilët jetojnë aty. Po ashtu jemi duke folër për zgjedhje, të dim që si kanë kaluar. A menone si dikush do të voton kënë kontenera apo në vendet improvizuara në për cilë e forcave speciale, natërshë jo. Edhe kjo është rezultati vetë zgjedhjeve. Zotri Zeqiri, 196 vota në Zubin Bakë. Unë a që ku marë si asamblejës edhe ma tepër ku marë vota. Kam ma shumë drejta se a i cilë e shkrytari komunës. Jam të folë për atë kryetar komunës. Po ashtë duat jo përsa a ju e përkrahni edhe me ndoni vërteci ato asamblejë komunale jo në funksion të qytetarëve dhe në shërbim. Une absolutikisht menoj që nuk janë, edhe këtë din të gjithë qytetarët, për meseve primet atyune kryetarëve të komune, qëllimi në asë një moment nuk është i dëgjojnë, të bisedojnë edhe tjenë në shërbim qytetarëve, i kanë marë një sërët të vendimet cilat janë të dëmshme, pytje për juve, për qëva i shërbim ndërtisët e komunave, nuk kemi kryetarët komunave me mbrena, janë baza policore, janë të punon do farë zyrena për fshatra, ndërtisa e komunës janë të zbrazura, rinës, forza speciale. Janë hequr të gjitha simbolet apo titujt, nuk kom asgjë që ju vendosur tabela, pse është rëzuar, du me thonë, tituli opshtina Zubin Potok, komune Zubin Potok, edhe pse u konë Qirilica. Ju kom ftu juve edhe komunitetin ndërkomtar, pse ju në hequr shkronjat në Qirilic? Askush s'kas në ka thonë përgjigje, kjo ka qenë vetë mesaj që vendi jo nuk është në ato vende. Gjatë ndërhyrjes në komune, unë a ditë kam qenë në me qytetarë, kur ne dëshiruam të mënyrë pasore të protestojnë, është mirë që në Zubin Potok s'ka pas incidente, asë konflikt me policisë, po kemi dalë me tërgu pak knasin tonë, i kom thirë kryetarin edhe i kom thonë të nalit para qytetarëve, në protest para komune s'ka pas ma te për qytetarë, sepse se sa njerë cilë të kanë votu për do të në tregojnë pse është aja të. Ndërkoj kanë qitë, do me thonë, bombat gasët të qytetarëve, dhe jonë shpërndo qytetarë. Qëfar të mesajë i po dërgoni? Mesajë
mesazh të paqes do t'ju shërben qytetarve dhe është tani t'u shërbë qytetarve. Më përgjigjeni në këto pyetje, a konsideroni jo që ata kryetarët komunës dhe asamblet komunale janë shërbim qytetarve dhe a janë funksionale? Edhe keni përmendur lidhur me referendum, qëndrimi Jamush nga fillimi, para se gjithash nuk duhet të hjet në atë proces, udhëzimi administrativ dhe thotë të 50 plus 1 qytetar të votojnë në referendum. Para se gjithash na duhet të reflektojmë edhe në këtë numër i madhe njerëzve ka praktisë Kosovën, listat e votusve, janë të azhuruara, njerëzit të kanë vdekur, nuk janë të fshirë, do me thonë numërat në listat e votusve janë jore, ole, shumica e të rive ka problem të merë shqetësinë e Kosovës, që nesër të janë të regjistruar në listat e votusve, kemi të hinë e proces, li vetëm do të ashtyrë këtë situatë, të zxatë edhe të prodhoj një kristëri, e vetëm një zgjidhje që ata t'japin dërheqje edhe ti tërheqin të gjitha vendimit cilë t'i kanë marë ndërku. Kjo është zgjidhja me mirë edhe të organizohen zgjidhje normal, demokratike, ku të gjithë mund të shprej mendimin tonë. Faleminderit, faleminderit, zotri Bishevat. Tani do t'ja japi fjallë gazetarve, a ka dikush prej gazetarve? Dëgjova shumë gjëra, zotri Uglanin. A jeni gjysmë alfabet, apo gjysmë detaje, po para që t'ni? Saj për këtë nenin 71, edhe kjo nen për të cilë më keni pytë për në pikën 9 nga marveshja, ku në pjesën e dytë të ti theksohat që komandiret e policisë du të përcilin pasqyrën etnike dhe du të lidhem të zotëri ministri që ka pas mashtrim për qytetarë për ndërtim të bazës, në këtë keni menduar, sepse na kemi pas kampanjën që do të ndërtuat e baza, jemi të bindur në plan të vetë vendosis nga 2012-ës, në 13 pika është që të vendosin bazat një arinje Brnjak, edhe pranë kësaj të bëhet edhe një bazë policore ofër mahalës bëshnjake. Edhe ju tani do doni të besoni që 3 hektar të toke sonë, pjesa me ma dhe mundësit për zhvillim, japet për qëndërën për paten shofere, edhe adin isa në 3 hektar tokë, a do të kënë pistë për aeroplana, a do të marin leje pilotet aty, nuk kuptojën 3 hektar tokë në hapsira urbane, në qëndër të qytetit, zemrën e qytetit, saj për këtë peticionit, tonë, votusve të mund tjetë themë, është 4 herë ma shumë se sa ka fituar Erdin Atiq, kryetari komunës, 2 fysh ma shumë se sa kanë të gjithë asamblejës cilë të kanë votuar këtë vendim, po ashtu keni përmendur që besimi qytetarve është rritur besimi qytetarve në policinë e Kosovës. Unë e di që farë këmë thanë. Po, është përgjyqë hullum timet aktivit, organizatet jo qeveritare, do me thanë besimin policinë e Kosovës dhe qeverin e Kosovës, 1.35 nga 5, 1 shumë keq, 5 shumë mirë. Po ashtu për Albin Kurti, nga 536 anketuar, një njeri ka treguar besim për Albin Kurti. Mos të luajmë këto me mashtrimet qytetarve, po du të mahem të gjërat e drejta, ne edhim edhe në veri, edhe në komunitetit cët nuk kemi nevoj për avokat, si jënë qëndrojnë, do me thonë të merë një parasysh peticionin tonë e ligjor, edhe nga pika 79 të bëni kushtin, ne deklarohemi në referendum nëse qytetarët apet theksoj ku është demokratia nëse qytetarët nuk ka të drejt
nuk kanë mundësi të ndikojnë në institucione. Tjenë faktor korrigjues institucioneve, në mos fajtoni me një vendim. Ku është demokracia në 1923 kushtetutës Kosovës? Është detyruar për Komisionin e Këshillit Evropës, po ashtu do të ankohemi edhe Këshillit Evropës për qeverisjen lokale. Këto u dashtë dini, para se tjeni në diskutimet e tila, po më vjen keq që përna duhet t'ju kundërshtoj ju një ministrë, nuk do të pajtohemi për shifrat nga paraqitja juaj, do të ndërlidhem të ju, do më thonë me dikush ku më të ma theret emnit, dhe të flet për ajo mune alfabet, ajo analfabet, kjo është ofendim, unë këto nuk do të thoja për Arsenijevic, kjo në leta mund ndirë të ti, ta mojnë për veti, dhe siguri jo ma alfabet, ju një ma analfabet se une, para se gjithasht une e mbroj ligjin, ligji është para me, në veri ju jeni mësuar, ju t'jeni para ligjit, është parë si është ju në udhëheqër komunat, edhe si është administruni për administratës komunale. Ku ju keni qenë asambleist në bashkë me listën sërbe? Edhe pse keni tentuar të integroheni, ju keni bo dezintegrim. Demokratia sërbe vetë institucione cilat funksionojnë veri. Këto është ministri, ne kemi i marë zotëri Uglenin. Ti këthehemi temës, këj më ka ofenduar më këtu, më ka ofenduar në dirin, më pa detni, jo jo, unë nuk duhet të... Ti bolë kime pas procese gjithësore dhe te omdus personi, kime pas punë. E dihet cila është rezultati final, duke marë parasysh që ju keni parashru kërkesën. Zotri Uglenin, e kanë drejta qytetarët të kanë mundësin të anullojnë vendimit, apo nuk kanë përshkak se mungon ligji për referendum. Unë e mendoj kërë... Kur qdo regulore apo qdo vendim në bazë 10% të mbledhur në shkrimeve atëre, qdo vendim do t'ishte i anulluar. Si pas kësaj që dëshiron dikësh. Une, para se gjithash, jëmë dërlidhur në ligjë, si këta me këtë kërkes ju kanë drejtuar për mes referendumit lokal, zotri. Për mes referendumit lokal, nuk eksiston në nivellin e qendror, ata po kërkojnë nga kuvendi komunal, që ne të organizojmë referendum lokal, e kanë gabuar procedurën, jo vetëm këtë procedurë, po procedura edhe për ndrim të kryetarëve të komunave. Ku po firen shkarkim, nuk eksiston ndrimi kryetarëve të komunave. Në udhëzimin administrativ eksiston shkarkim, vetëm shkarkim. Në Shqip është në Sërbishën... Kujdes në edhe në danjëri tjetër, sigurisht, por edhe në marjen përsi për të barës të cila nuk në takonë. Sa i përket në njënit 72 të ligjit për veqeverisë lokale, e cili parashe si njëra ndër rrugët për largimin para prakë të kryetarit nga funksioni, për mes peticionit, është gjithë shka në harmoni edhe me ligjin për veqeverisë lokale, mirë po pastaj edhe në procedurën e para parë në udhëzimin administrativ, dhe s'ka asgjë të bëj me njënit 71, njënit për referendumin që po përzijet këtu ku paskullë me ose pa qëllim. Si të qofë, në 1972 është baza ligjore nga ku bërën uzimi administrativ. Ne kemi dreftu një uzimi administrativ me ekspert të fushës vendorë dhe ndërkomtarë. Ai tashmë është në funksion të qytetarëve, si kur instrument demokratik, edhe unë përpres që ai të vazhdoj tutje si proces dhe procedur, dhe se nuk kisha besu që është
e rrugës ti krijoj më shumë mjegulli qytetarëve që a është referendum, a nuk është referendum, a është i ndërlidhur me nenin 71 apo nuk është i ndërlidhur me nenin 71. Ne kemi 4 grupe të qytetarëve në 4 komunat e Veriut, cilët e kanë shfrytzuar këtë udhëzim administrativ, kanë nisur një procedurë dhe unë i garantoj që e drejta atyre do të shkojë deri në fund, sikur e drejt ligjore kushtetuese që të shfrytëzohet peticioni për largimin nga funksioni para përfundimit të mandatit të kryetarit. Kjo është shumë e rëndësishme, kjo pjesa që u tentu të krijohet me ose pa qëllim paqartësi. Për pjesën tjetër të pyetjeve, unë do të përgjigjem, po besoj që e keni në plan që të hapni përpyetjet e tjera. Ju falënderoj. Shkojmë te pyetjet e gazetarëve, a kanë kolegët ndonjë pyetje? Mirëdita, Zorita Ongruçeç, për zotëri Kresniqi dhe Uglenin, a pritën, dupi thonë, ma shpejt zgjedhje në veri të Kosovës? Duke marë parasysh që ka pasë vërejtje për grumbullimin e nënshkrimeve për peticion dhe deklarata që njerëzit kanë qenë të detyruar ati në nënshkruajnë peticionin, a i prisni, do me thonë, do zgjedhje të lira në veri, Arsenijevi që Bishëvës, a do të merë një pjesë në zgjedhje të lokale parakoshme në Mitrovicën Veriore dhe Zubin Potuk. Edhe një pytje për Kresniqi, a është puna e ministrit të merë pjesë në largimin e billboardeve edhe largimi e flamujve në Gorazhdeve, pse keni qenë atje? Edhe këtojnë pytjet e mija. Për privilegjën e se ministra. Kështu, po do të ketë votim edhe po do të ketë zgjedhje. Nëse rezultati i votimit do të ketë në drejtimin që 50% e qytetarëve me të drejtë vote do të votojnë për largimin e kryetarëve nga komuna. Veç për memorien tonë, në 3 parzilët e fundit, pjesëmarja e qytetarëve në veri të vendit në proceset zgjedhore është nga 65-90%. Kështu që 50% që nuk do të duhej të ishte asnjë veshtërsi, po është përgjësi e jona si institucion në nivelit qëndror, që të garantojmë jo vetëm zgjedhje, mirë po edhe fushat paraelektorale, edhe proces të regullt zgjedhor në gjithë teritorin e Republikës Kosovës. Kjo do tjetë sfida jo në radhës, po njëmë shumë i bindun që edhe do të shfrytëzohen hapësirat publike, po edhe do të ketë gjitha institucionet e vendit, gjitha institucionet e Republikës në dispozicion për me garantu proces fer dhe demokratik. Sa i përket, a është pun e ministrit të pushtetit lokal të mërë pjesë në largimin e fotografive të Vladimir Putinit nga rrugët nacionale, unë nuk e kam largu kështu fizikisht vetë, kam qenë aty përshkak se kam pas vizit në veri edhe kam pas se si është largu, po mund t'ju them një diçka, se këtu përflasim për raportet mes nivellit qendror dhe ati lokal. Asnjë nga ata qytetar të nderit të komunës në fjalë, nuk ka kalu në procedurat e parapara ligjore për të pasur atë titull. Të thot, asnjë nga ata nuk ka arë në Ministrinë e Administrimit për Shtetit Lokal të trajtohet si kur vendim i kuvendit të komunës. Kështu që po flasim për pas veprime ju ligjore në caktimin e tyne edhe për figura kontraverzë dhe cilat asë nuk ja dojnë të mire në qytetarët Republikës Kosovës, asë Republikës tonë. Nuk kam marë pjesë në largimin e asë një flamurit, kja qështje është qështje e regullu me leqë, në Gorazhdet që ju referoni ose në Ocean, ose në Videj, ose edhe në Dragash, kam pa nga afer mbylljen e zyreve paralele të Serbisë në Kosovë, të cilat nuk e kam vendin në Republikën e Kosovës. Republika Kosovës ka sistemin e saj të beqërisës lokale, i ka 38 komuna dhe unë njëm përgjecë për ato komuna në kuptimin e mbështetjes në nivelit institucional si minister i linjes, edhe sigurisht që ato zyre dhe të gjitha zyre të tjera nuk duhet të funksionojnë në sistemin ton kushtetuz dhe ligjor. Kaqë.
Nëse mundeni të na sqaroni, a nën kupton kjo që edhe zyret tjera, edhe organet e përkohshëm do të jenë të mbyllur në të ardhmen? Kemi thonë që në Republikën e Kosovës është e paraparë me kushtetut dhe ligjet aplikative se cilat janë njësitë administrative, cilat janë komunat dhe cilat është territoria aty në komunave dhe kompetenca aty në komunave. Kështu që se cili institucion tjetër paralel ilegal nuk ka vend në Republikën e Kosovës dhe nuk duhet të funksionojë në Republikën e Kosovës. Këto i ndashtë të mbyllen shumë maherët, unë nuk po gjykoj këtë sepse nuk janë mbyllë maherët, mirë po ne i kemi 38 komunat të Republikës Kosovës. Fatkecisht, këtu pata maherët edhe një pyetje se nuk kemi pas koordinim me kryetaret e komunave të veriut para largimit të tyre nga funksioni, gjë që është edhe vërtet. Unë i kam pranu njëherë në zyra dhe kam nënshkru një marveshje të bashkëpunimit dhe financimit të projekteve, të cilat sigurisht se nuk i kanë realizu, për shkak se kërkesa jonë ka qenë të realizuar në njërë ligjore, procedurale, se si është e para pam. Në anën tjetër, unë kam kërku në vazhdimësi të takoj ata kryetarë të komunave, në zyret e tyne, do të kem raporte pune me ta, sikur me se cilin kryetar tjetër të Republikës, mirë po përgjigja tyre ka qenë nuk këtë zëjtë ju takoj për shkak se nuk më lejnë buqisje. Kështu që kjo është e vërteta. Këtu po e shofi kemi një nën kryetar të komunës së Graçanicës, edhe unë kam qenë me taku kryetarën e Graçanicës, po ajo nuk ka pas guxim të me takoj në zyre për shkak se friksohet nga ajo e dikush. Tjertë kryetar sërbë të komunave me shumit sërbëve, kam kontakte të kohë paskoshme, i takoj kohë paskohë, mirë po nuk kuzojmë t'i bëjmë publike. Gjithashtu nuk i bëjmë publike shumicin e takimeve në verit e vendit. Unë takoj qytetarë, përfaqësues të OEQ-ve, fermer e çka do qoftë, që ka interes të bashkëpunoj dhe të ketë mbështetje nga institucionet e Republikës Kosovës, por nuk i bëjmë publike për shkak se i dim cila do t'jetë veprimi hakmarrës ndaj tyre pastaj. Kështu që unë këtu prapë po e dërgoj një mesazh. Qeveria e Republikës Kosovës është interesuar të bashkëpunojë me të gjithë qytetarët e saj, edhe si minister i pushtetit lokal t'ju takoj dhe ti dëgjoj kërkesat e juaja dhe të shofë se sa nga to është në fushë veprimtarinë time dhe ku mund të ndikoj që jeta juve të jetë më e lehtë. Gospodine Krisniqi, kad ste veç pomenuli Graçanicë e Gradnacë, kur e keni përmendur Graçanicën edhe kryetaren e Graçanicës, së fundi me keni deklaruar media përfshin ekziston mosia që qeveria e Kosovës të proposon të pezullim të kryetares komunës Graçanicës, sepse i po i diskriminon qytetarët e komunitetit shqiptar. Që komuna Graçanicës, që një kohë të gjatë, nuk pranon kërkesat për legalizim të ndërtimeve, ose nuk jep leje të ndërtimit për qytetarët jo sërb, por edhe sërb, të cilët ajo i konsideron sikur jo adekuat. Unë kam pranu si minister një numër të jashtëzakonshëm të kërkesave dhe ankesave nga qytetarët e ndryshëm në këtë komunë, edhe një kërkes dhe një shkres nga avokati i popullit mbi të njëjtën çështje, kam adresu një grup pune që të bëjnë një vlerësim, kam bënë një raport dhe kam jep një rekomandim se çka duhet të ndryshohet, cila nga udhëzimet administrative dhe faktikisht cila nga rregulloret komunale nuk është në harmoni me ligjin dhe po presim që ata të përmbushin këtë. Kjo është me rëndësi, unë nuk duhet paraqitej asnjë gjë tani, mirë po komuna është në shërbim të qytetarëve, edhe nuk duhet komuna të krijoj pabarazime së qytetarëve. Tash për me e kuptu edhe një pjesë tjetër, unë kam pas një diskutim me Ministrin e Kthimit dhe Komuniteteve, i cili më tregon për një përfitus të shtëpis në këtë komun, të etnis përkacisë etnike serbe, i cili jeton në të njëtën lagje me fqiun e vetë, i cili ka pas përfitu një shtëpi në të kaluar nga po e njëta ministri, edhe tash fqiu tjetër, përshkak se ministri është tjetër, nuk i lejohet në referim të kjo regulore të ndërtuar shtëpia në munges të qasjes rrugës publike. Do të thotë, kemi këtë selektim të drejtës në nivel lokal, edhe unë nuk du të paraqitej, mirë po presë që komuna të përmbush obligimin e saj dhe pastaj të vazhdojmë
në mbështetjen e rregullt. Ka një numër të konsiderueshëm të projekteve të cilët ne kemi financuar edhe vitin që lan pas në komunën e Grasenicës, edhe vitit më herët, edhe do të vazhdojmë të investojmë në këto zonat ku jetojnë qytetarët tonë. Edhe si ministër kemi krijuar, si ministri kemi krijuar një program të veçantë për komunitetet pakic, edhe mbështesim kryetarët e komunave në këto procese, dhe unë jam më së i lumtur që bashkunojmë të gjithë kryetarët e komunës. Zotri Bishëvec, vetëm shkurt se kemi akoma, pare se gjithë, kjo është pytje ma e rëndësishma, do qëfar e pytë, a jonë kryetarët e komuneve në shërbim qytetarve dhe ja jonë funkcionale, po është keni përmendur daljon 65-90% në veri, po është në konë kur Lista Serbe ka qenë partner koalicion të gjitha qeverive, dhe kësaj qeverie në fillim, kur jonë mbushur kutijat me vota në veri, se si vetë pjesë marësi këtë në zgjedhjeve, kur së kompa ankesa, po së marë përgjit, ditë në si kam kaluar, do me thonë, gjithë në veri, për atë ka qenë dalja në zgjedhje, për shkak presionave, saj përket Komunës Graçanicës, zotëria ka të thonë që nuk japen leje të ndërtimore, po ju mund të dilni këtu veçma, po dërtuat në mënyrë ilegale, me vite, ne disa herë kemi sugjeruar, i kemi thonë kryetares të ndalje, do me thonë ndërtimet jo legale, mirë, po objektet veç po ndërtuat, në askusht i ka stopuar, është duhet të ndrojmë ato, është në shërbim qytetarve. Unë e menoj si ajo edhe një pytje, tishti rasisht kur u hjekë billboardi edhe do t'ju pysë, egzistojnë disa drita të ndryshme, a do t'na premtoni, pasi është si pas, a do t'na këtheni flamurin në zubin potu, cilën e kanë shkyrë forca speciale, sepse kemi drejton në flamurin ton edhe në simbolje komptare. Mos të interpretohet gabimesh konotacioni, unë e vetëm thash, unë e jëmë skeptik në procesin e arshëm saj përket shkarkimit kryetarëve për mes peticioneve. Pse unë e kam thënë këtë? Do me thonë, kompirin zetë është në Komisionit Zgjedhorë qëndrorë, si do të funksionon të procesit duke marë për unësime administrativ, nuk do tjetë ma i fort se ligji edhe se kushtetuta kjo është e njohër, si do të funksionoj duke marë parasysh 4 komuna, eksistojnë Komisionit Zgjedhorë. Komisionit qëndror duhet përmesyune komisioneve zgjedhore, duhet të organizoj peticion, duke marë parasysh se dhe ta sa është njohërë për mu, jënë plëcuar me antarë tjirë nga komunat tjera, pasi kanë dhënë dorëheqje antarë të e maherë shumë. Si do të zhvillohet procesi tutje? Konsideroj për atë është rethanafsh rënduse jonë, unë e kam deklaruar i pari në verit, qëla ju ka penguar të tjerve, do me thonë aty në acil kanë bledhe këtë peticion, edhe Lisa Serbe, ne idim që mëra pa peticionit është Lisa Serbe cila dëshiroj të kthejt në ato institucionet cilat i ka brihtisur, edhe cilat jonë garancionet që do të marin pjesën ato zgjedhje. A kemi ato garancionet, duke marë parasysh, është zotri Arsenijevic, zotri ministri ka përmende edhe zotri një Blanović, cili është, kanë pasër të marrë në pjesë në ato zgjedhje, kanë ju në tërhjekë momentin e fundit. Qëfar garancione kemi që komuniteti sërbë apo komuniteti shumicë të merë pjesë? Edhe se pas qëfar do liqi që përmes peticionit të bëhet shkarkimi këtyne kryetarët komuneve. Unë e si jam përgjigjë. Sa i përket me dhe një hyrje, zotri Uglenin, një shlagvor të mirë, sa i përket kësaj, unë e kom paracit kandidatur të kursuar,
edhe nga ju arsye jam tërhequr, kush dëshiron mund të shoh, është internet. Vetëm dua ta bëj një replik, zotri Uglenin ka thonë që 10% nuk mund të rrëzon vendimet. Ligji për referendum në 71, pas 10% të nënshkrimeve, shpallet referendumi me 50+1. Shumica qytetarëve, 50% plus një vot, po ashtu ka thonë që kemi generalizuar të gjitha, së në veri jemi për anarhi, edhe ju jetoni në veri. Nuk kam dëgjuar që keni paguar faturat për rrymas, jo. E shfrytëzoni ju këto benefitet të anarhis, si që po i quani ju. Po ashtu keni qenë 4 vite, keni qenë në mandat asamblejësit bashkë me listën sërbe. Po ashtu? Jo, po i gjenë. Nuk kemi shumë kotë, ju lutem. Une qdo hare kom votuar kundër. I kemi të gjitha këtu. Ti përbohemi i temes. Najmi nga Mitrovica, që ne këtu mos të tregojmë që jemi njerës të qenë. Hajtës bashkë, për qytetarët e në tonë, pasi është zotri Krasni që këtu edhe të themi, ato qëfar ju dhembë, pse nuk punësohen shqiptarë tonë, boshnjakit tonë, romet nga qyteti jonë, ne kuptojmë problemet me sërbë, cilë ti kanë praktisur institucionet, po hajtë të bëjmë një apel së bashku, saj përket pjesmarja në zgjedhje, nëse mbrojtësit të institucioneve japin dorëheqje, me njëherë fillojmë në shkojmë në zgjedhje. Sa i përket pjesëmarrje zgjedhje për kryetor të komunave me organet brenda partive tonë, ne nuk vendosim kush do të jetë kandidat. Kjo është përgjigje. Pyetjet e gazetarëve. Kam një pyetje për ministrin Krasniqi. Minister, sipas informacioneve që na i kemi, ka disa ditë që është verifiku, kam përfundu pra verifikimin në nënshkrimeve, kam mbetur vetëm të që KQZ-ja të konstatoj për përqindje në arritur të nënshkrimeve, gjë që pritë që të ndodhë nesër në mbletin e radhës e KQZ-s. Me gjithatë edhe brenda KQZ-s, por edhe brenda institucioneve të tjera, ka dilema se kush duhet të vendos datën e votimit të shkarkimit të kryetarëve të 4 komunave. Duke pas parasysh që ministria edhe ju, si minister, jeni me një farforme sponsorizu si uzimit administrativ, a mundin e me në sqaru se kush duhet vendos se cila do tjetë data e votimit të shkarkimit? Êshtë të qarë që në uzim përcaktohet a fati prej 25 ditësh nga dita konstatimit të nënshkrimeve të peticionit, me gjithat nuk dihet edhe ka dilema nëse këtë duhet të bëj KQZ-ja apo në këtë ras presidentja Osmani, pas parasysh që KQZ-ja me një farfur më është vetëm institucion ekzekutusi i vendimeve. Faleminderit. Faleminderit shumë për pyetjen. Unë besoj që KQZ-ja kurdo që ka takimin do t'i jap të gjitha informacionet edhe do t'i bëj publike vendimet e saj se kur do të organizohet votimi. Mirë po, si ministri sponsorizuese e uzimit administrativ, mund t'ju tregoj që në proces është para pa që KQZ të vendosë për datën e organizimit të votimit, si që burën nga ligji për veçërisi lokale në 72, dhe pas votimit dhe rezultateve të votimit do të përcaktohet data e zgjedhjeve në referens të ligjit për zgjedhjet e përgjithshme dhe zgjedhjet lokale. Kështu që një është KQZ dhe pas të është presidentja për pjesën e votimit. Faktikisht, presidenti është për pjesën e zgjedhjeve, votimi është të KQZ. Dalimo më është dhe në kupitë një, Besnik. Besnik Tahiri, Klan Kosova. Kam një pytje për juve, zotri Krasniqi, tash a keni garanci për e bashkimit evropian që kur të vinë këta 4 kryetarët e rinë në komuna, në ato komuna, do të hiqen ato masat në dëshkuset të bashkimit evropian, apo do të ketë një kusht ekstra dhe këto masat nuk do të hiqen fare në këto mujt në edhe pas ardhes eventualet të këtyre 4 kryetarëve të ri, dhe një pytje, a mundin e me nësqaru, ashtë e vërtet që këfori një herë ju ka ndalu hyre në godinën komunale në Zveçanë, dhe qka është e vërtet kjo, dhe nëse po
pse keni dash me shku në një godin ku qëndron veç policia, nuk ka as kryetar as kurgjo. Faleminderit. Kështu, unë nuk po preferoj që të kthehemi edhe të riciklojmë tema edhe pyetje, po si të qoftë për të fundit herë do të përgjigjem edhe në këtë pyetje. Është mirë të kuptojmë një të vërtetë. Edhe kjo ndërlidhet edhe me pyetjen e juve, edhe me pyetjen e mëhershme. Unë kam mbështetë kryetarët e komunave të zgjedhur në veri të vendit, qysh edhe e dini. Mendimi im ka qenë që ata duhet të kryjnë detyrën e tyre nga objekti i komunës së zgjedhur, se kur ka marrë pjesë në një proces zgjedhor, nuk është zgjedh kryetar komunës që të veproj nga një zyre lokale e komuniteteve, mirë po nga objekti i komunës. Një gjatë e tillë kemi bërë të mundun për të gjithë kryetarët, me datë 26 maj kur janë ndërgu edhe në zyret e tyre. Pastaj kemi situatën kur dy kryetarë nuk kanë vazhdu të vëzhvillojnë aktivitetin e tyre të kryetarit nga objekti i komunës dhe për ata jenë të zbrazta. Edhe situata është e tillë se unë kam thënë që nuk shkojmë i taku kryetarët në zyret jashtë objektit të komunës. Nëse kam thënë që nuk shkojmë i taku kryetarët në zyret jashtë objektit të komunës, nuk qëndran as titulli i lajmit që refuzohet takimi me kryetarin e komunës në objekt komunës, ose diçka të nxehtshme. Kështu që për peticionin presim tash të ndërmerren veprimet e radhës, të ketë votim, pastaj zgjedhje sipas rezultatit, edhe qëndrojmë mbrapa se si qeveria e Republikës Kosovës do të angazhohemi në sigurimin e organizimit të procesit zgjedhor demokratik të ketë fushat para elektorale, që partit tjera që marrin pjesë për ashtëlistën serbe në ato komuna të kenë mundësi edhe të organizojnë tubime me qytetarë, të prezentojnë idejnë e tyre, përshkak se kjo është demokracia dhe përket, unë edhe i ftoj edhe gjitha subjekte tjera politike që edhe të regjistrohen, mirë po edhe të organizojnë takime publike edhe të prezentojnë idejët e tyre. Shumë pyetje. Kjo nuk ka pyetje për mu, as për qeverinë, duhesh me i pyet ata që i kanë vendosë masat ndaj Kosovës. Këto masa janë të pa drejta tani, janë të pa drejta atëherë kur janë vendosë, edhe si të tila, sinqerisht, nuk ka fjallë tjetër që i përshkruajnë, po si të pa drejta. Kosova, çka ka bo? Ka organizu proces zgjedhor në komunat ku kryetarët e komunës janë largu nga detyra. Edhe nuk ka leju të ketë një anarki, ka organizu zgjedhje demokratike, që qytetarët janë gënë të pengum për shkak të influencës së Serbisë në veri të vendit, kjo nuk do mend, mirë po ne kemi organizu proces zgjedhor. Ne dim që ata nuk e kanë legitimitetin më të madhin me numrin e vogël të votave të fitume, po nëse ata nuk e kanë legitim, kush është legjitim aty? Persona cilët i vendosë strukturat paralele të Serbisë në Kosovë të jenë në ato objekte? Jo, kjo kohë ka kalu. Kjo kohë nuk kthehet në Republikën e Kosovës. Janë legjitime qytetarë cilët i kanë nënshkruar peticionin për... Për të disatën herë, po du me e botë qartë pjesën e peticionit për largimin e kryetarëve nga funksioni, edhe peticionit në fjalë nga zoti Arsenijevic. Do të jenë dy çështje të ndara, edhe qysh thash më herët, si përfaqësues politik të komuniteteve, nuk na përket vetëm ti shfrytëzojmë privilegjet, por edhe përgjegjësitë ti mbartim që na i ofrojnë këto privilegje, jemi pjesë institucionet, jemi ministra, zëvendëskri ministra, lista serbe, ka udhëheqë përmi një dekadë me Ministrinë Administrimit të Pushtetit Lokal, edhe asë njëherë nuk e ka përmbush mandatin e saj ligjor që ti ketë gjitha udhëzimet administrative edhe ligjet cilë bërojnë prej ligjit bazë të veqeverisës lokale. Kështu që ne kemi pas një urgjensë, për neve ka qenë urgjensë fakti që t'ju mundësojmë qytetarëve të kenë mundësin të gëzojnë të drejten e tyre për largimin, për kërkesën e tyre për largimin e kryetarëve nga funksioni para përfundimit të mandatit, që referohet në 1972, dërsa sa i përket referendumit e 1971, kjo një çështje tjetër, po ashtu e rëndësishme,
po ashtu e rëndësishme, po duat t'ju rikujtoj, si ministrë dhe si ministri, në agjendën tonë legislative në këtë mandat e kemi pas përcim ndryshimin e ligjit për veçeritë lokale. E kam dërguar në Kuvend të Kosovës, edhe nuk është vendosur për votim për shkak se dëmët përfaqësues e Serbisë në Kosovë kanë vendosur që mos marrin pjesë në atë votim. Ata 10 të listës serbe, edhe përfaqësuesi Rom i Mitrovicës, edhe përfaqësuesi Goran i Partisë Goranit. Do thotë kanë bojkotuar votimin e plotësim ndryshimit të ligjit i cili mandej do të na mundsonte. Ne edhe po dojmë jemi të kufizuar për shkak se në Kosovë tashmë e drejta afirmative nuk shfrytëzohet për avancimin e të drejtës së komunitetit, mirë po shfrytëzohet sikur shantazh ndaj proceseve demokratike në këtë vend. Unë kam një pytje për ministrin, a është sakt që qeveria e Kosovës pret që komuna Deçan të regjistron pronën e manastirit Deçan, qëfar me në mediat tje kanë shkruet si qeveria e Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës pret që komuna të bon. Përgjigje për këtë pytje, dhe mund të bëni pyetje në qeverinë dhe sigurisht se do t'ju kthej përgjigje dikush në këtë. Po çka duhet të them është kjo, se në Kosovë nuk ka hapësirë për vendimet të cilat burojnë nga periudhja e Miloševićit në Kosovë. Do të thotë, se cili vendim në Republikën e Kosovës duhet të ketë një ndërprerje nga ajo periudhë kohore, për shkak se ajo periudhë kohore nuk ka përfaqësuar interesin e qytetarëve që jetojnë në këtë vend. Arsenievic, shumë shkurt, e kemi edhe një pyetje dhe përfundojmë. Kjo bash që fat interesante është edhe pasqyron edhe kolekte e tuaj nga vetë vendosja, po duat ju përkujtoj vendimi për këthimin e pronës manastiri Deçan, se ka marrë Miloševiqi, ato e ka marrë gjykatë e kushtetutë se Kosovës për kësi deklarata, mund të kemi denoncim kundër shkeljes rendit kushtetutës në Kosovë, unë të gjullus juve edhe zyrtarë qeveritarë, mos të përdorin terminet e tila në publik. Thaci, rasisht jeni, ju gjindeni, rasisht kur rëzohen billboardet apo flamuri i Serbis, gjdo herë jeni rasisht me mira situatës, si une, rasisht nuk jam t'ju shoj juve që të pysim i njani tjetërin për shëndet. Edhe pranë kësaj, kur keni thanë që mbyllja institucioneve, zotri Kurti me 14 shtatorë, është pajtuar edhe qeveria e ti, edhe ka dhënë rekomandim vetë që institucionet e përkoshme mos të mbyllen, deri sa qeveria e ti nuk e merë vendimin për asociacionin e komunave sërbë, ne imi duke pritë asociacionin e komunave sërbë, si djelin në dimër. Faleminderit, zotri Arsenievic, duke marë parasysh që transmitohet edhe në Facebook, na kemi Ana Marijev, kësh gazetarja ka bo pytje, ka pytje për Krasniqin, tani unë do t'ja lecoj, Ministri Krasniqi është për gjagjës saj për këtë aferes konsumimit narkotikve në komunin e Leposavic, a ka përgjësi pëse se ka dhëndur heqe kryetari komunis, li ka thonë që asë gjo s'ka vrit, kurse natën e ditën ka najtë ndërtis komunale, qëvar komune ato i dërgu qeveria e Kosovës atyre, qëvar ka ndodhë në atë komun, jo vetëm që është konsumuar narkotiket, por edhe ingjësimet sielet jo të mirë të zyrtarve komunal. Zotri Krasniq, do të themi anarhina, veri. Me panelist edhe pytje të tjenë nga gazetarët, është mëse mirë se ardhën që kam pytje edhe djatës dhe majtës, edhe nga mediat që nuk jenë sëtë prezent. Si kryetar i komunës, mund është me kërku përgjësi për veprimtarin e ti. Si minister, janë 38 kryetar të komunave, cilë ka një agjendë ditore edhe një politikë cilë në qëmë për para, edhe kanë të punësuar të tyre që unë nuk mund të
jap asnjë përgjigje në veprimet ose mos veprimet e tyre në momentin kur e shoh që ato bien ndesh me ato që është mandati jam të mbikëqyr, sigurisht që do të reagoj. Mirë po, pasi jemi të kjo pyetje është edhe një farë përgjigje për zotërinë në pjesën time të majt se nuk po e mbaj me emrin dhe kërkoj ndjes, që thëtë se jenë të punësuar shqiptarët në veri të vendit, të komunat me shumit serbe ku kretarët tanë tani më funksionojnë. Unë kam informacion që mbi 90% e të punësuarve në kontrat të veçantë ose si jenë të emruar ato, janë 33 nga lokale aty, nga komuniteti sërbë. Edhe kjo pytje është edhe një përgjigje për kulimën. Unë e kom, duhet t'ju baje me dje, ne jemi këtu për një arsye të gjenës gjithje për probleme. Ne jemi të vedishëm që sistemi nuk funksionon edhe nga kjo arsye, juve ju pës, a do gjenës gjithje, ju thoni që komunat janë funksionale, unë ju pës, a dini që fare janë raportet e kryetarëve të komunave, sa mjete janë shfrytzuar, ku janë investuar mjetet, e keni përmendur që disa njerëz janë përmendur me kontrata, a i kryen ata punët e tyre, a janë funksion qytetarve, a janë shërbim qytetarve, neve në duhet shoqëria ku duhet politikanet, apo pushtetit jetë në shërbim qytetarve, edhe unë e mendoj që nuk është kështo, e keni përmend kohën e Miloševićit. Njërë absolute nuk përkrojët të qëfar të ndohë, vetëm një mesaj nga veriu njerëzit apo sërbet sot cëllë tjetojnë atje lartë, ndihen pashtu si qeni ju ndirë viteve të 90-ta. Ne konsiderojmë si kësi mesajën a vinë. Dritat tona kolektive ju në të rënuara, ju përmend dhe ma hiret e keni hjek flamurin, ju është hedhur, asë njëherë së shkëtur. A kemi na drejtën, drejtatore, themelore, në shprejën e lirë edhe në vendosjën e simboleve komtare. Na dojmë të na respektojnë drejta dhe vullneti qytetarve edhe qytetarë të jenë një stupi shoqërisë, jo politikanët. Urnani. Është funksionale, nuk është, unë mund të flasë për kuvendin komunal Mitrovice, duke marë parasysh që kemi marë një mdhe të regulore, duke marë parasysh që kemi pasësh mjaft hapsin nga 2013, vetëm t'ju cikin një shambull regulore në parë, e kemi marë kodeksin etik, ata s'kanë qenë në mundësi regulonën për kodeksin etik. Ne kemi marë një mdhe të regulore, kemi aprovuar për funksionalitet, vetë kuvendit komunalja dhe tani... Natyrisht, e kemi votuar organogramin, ku dhe kemi 12 drejtori edhe kemi folje dhe me kryetarin e komunës, duke marë parasysht e ashtë lujrujme dhe statutit, si pas ligjet për... pushtetin për qeverisin lokale, ku komuniteti sërb është i përfaqësuar si që thotë ligji për qeverisin lokale. Vetëm pytje që kurtë për ministrin. Vetë jetë pushtet listës sërbë. Ne idim si ka pushtuar listës sërbë, ku i kanë shpendu parat, qëfar kanë bërë. Asë një moment nuk vësho ata që jënë të ndëshkuar për atë qëfar kanë bërë. Edim që i kanë shpendu a mjetët njërë abnormale dhe njërë absolute nuk kanë qenë shërbim. Pytje për juve, a do të eni të soni diçka të hetohen, ku kanë përfunduar mjetët cilat i ka alokuar listës sërbë. Veri të vendit në komunat ku ata kanë udhëq për shumë vite, ju kujtohet një ndërvendimet e para në ministri ka qenë edhe blokimi pagesave të një kompanije cilam pas saj ku dhe proceseve që u zhvillun u vendos në listë zezë të thesarit Amerikan që është radë si e ka emni në kompani. Aty unë gjithë do ditë informohem nga qytetarë të ndryshëm që ka pas projekte cilat janë financu nga nivelli qëndror, mirë po nuk janë përfundu asë njerë si duhet, edhe sigurisht se tash është edhe proces i auditimi që do të bëhet përshka këse ajo është punë të tjere. Unë si minister nuk i shof pasqyrat financiare, mirë po nëse një projekt financuat nga ministria jonë, atëre përkujdesimi që të financuohet drejt edhe të implementohet drejt.
po du me shfrytzu këtë mundësi me ju bostirje gjithë qytetarëve sërbë të veriut vendit, po ku do qofshi që Qeveria Republikës Kosovës është interesuar të bashkëpunoj, edhe me profesorë politikë të tjerë, cilët kanë brengë nga lokale edhe mund t'i takoj. Nuk qëlloj bashkërasisht çdo herë, në herë mundem edhe me thirrje të veçantë me marr pjesë në takimet edhe në veri të vendit, edhe të diskutojmë për probleme cilët mund të ndikojnë zgjidhje të tyre e në përmirësim të jetës së qytetarëve tanë. Faleminderit. Kemi edhe një pyetje vetëm shkurt dhe përfundimi i debatit. Kam një pyetje, është prapë për manastirin e Deçanit. A do t'i bëni thirrje autoriteteve komunale në Deçan për të zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese për pronat e manastirit e Deçanit? Nuk mund të përgjigjem në këtë pyetje në emën të qeverisë. Mirë po, këtë çka është e rëndësishme, që të funksionojmë në kuadër të kushtetutës, ligjit, edhe duhet të kemi një pasqyrë të qartë se ku kanë edhe burimin këto vendime dhe këto probleme. Kështu që është një problem i trashëguar, për cilin edhe nuk kam pas një përcjellje kështu në detajet të saj, edhe nuk bien mbi fushë veprimtarinë teme që më mujt me jap një konkludim. Faleminderit. Faleminderit zoti Krasniqi, faleminderit të gjithë panelistëve të tjerë që kanë dhënë kohën e juve, faleminderit edhe kolegëve gazetarëve edhe të gjithëve të cilët na kanë marrë parë pjesë dhe kanë dëgjuar. Debati përfundoi. Mirupafshim.